pak vi para derbit, si për pret Partizani, si është atmosfera? Lodi që ka si ka përfshirë më sakë derbi ekipin? Ne çdo ndeshje përgatisim njësoj, si derbi, si çdo ndeshje tjetër, si qoftë Bylisi, si Kuksi, apo çdo skuadër tjetër. E përgatisim njësoj se për ne vlen 3 pikë çdo ndeshje. Ky nuk është derbi i parë për ty? Jo, kam luajtur disa. Ka ndryshimi ka ndonjë? Ka ndryshim se derbi, 4 derbi të fundit nuk i kam lozër, për arsye se një 2 derbi e parë isha me pjesë e flamurtarit dhe kur riktheva prapë të Partizani nuk e kam nisur domethënë se të luaj këto dy derbi. Ka nga derbi i fundit që luajtëm kemi tip mirë ose pra tifozët kanë një tip mirë, pra bëri goditje të fundit, dhe mos gaboj goditja goditës domethënë këndit, që Portieri ka gushtuar, e nga goditja kanë dhënë goli më saktë. Po e mbaj mend, po këtë rall do po të jetë goditje, nuk do jetë më, nuk do të shkoj me goditje këndit, po do ta çoj direkt në dietë. Zinte, ka një përmet e 4 djerë të fundit, që Partizani nuk një humbi. Ndo shta të rezultate ju vend me impresion ju, apo kundërshtarit që duke të një këtore? Mendoj që këtë rezultate vend impresion kundërshtarin. Ne e marim zdoj gjë me qëtësi, shofim punën tonë, për ne fitoria është detyrim. Aq më pak tash për derbin që t'ia kushtojmë edhe tifozët, ta fitojmë për tifozët. Kush mendoj që mund ta zgjidhë këtë derbi? Cili shok skuadrës ose a mund të jesh edhe ti personi që mund ta zgjidhë këtë? E rëndësishme që ta zgjidhim, edhe nëse e zgjidh edhe portieri. Për ne e rëndësishme që të zgjidhet. E thumbimet nga kampi kundërshtar më shumë provi nga ishët. Si ky thumbi ish fletarëve ose atyre që kanë dalë nga Partizani ndaj Partizanit? Ato le të flasin, ne kryejmë detyrën. Nuk na bëjmë përshtypje fare. Kemi përgjigje për ta? Jo, për kundre ti. Do t'i respektojmë fushë. Cile në detyra ju në derë? Detyra jo në është vetëm fitoj, fitoria. A është vetëm Skënderbeu ekipi që ju duhet të arrini ose të mund? Që të arrim objektivin tonë e duhet mundim gjithdo skuadër. Nuk ka rëndësi edhe Skënderbeu edhe gjithdo skuadër tjetër. Faleminderit.